Në 24 lagjet e fshatit Vitkuq të Korçës, 5 shekuj më parë u ndërtuan Pokaq kisha dhe 2 manastire. Në shekullin e 17, Vitkuqi ka patur 24 kisha. Momentalisht, në 12 kisha të këtij fshati të njohur turistik, kryen shërbesa fetare, ndërkohë që 5 prej cilave janë monument kulturet kategori së parë. Sot një pjesë e tyre janë dëmtuar nga koha e gjatë dhe ka nevojë për restaurim. Kjo është kisha e Shëmpjetrit, një nga setet më me vlerë të trashëgimisë tonë kulturore. Muret janë plasaritur, ndërsa pikturat murale janë zbehur sa që nuk kuptohet më asgjë. Drejtoria Rajonale e Kulturës në bashkëpunime dhe me Metropolinë e Korçës po punojnë për ristrukturimin e të gjitha kishave monument kulture. Aktualisht, por i bëhet nga e para ikonostasi i kishës së Shënmëhillit. Është duke u prodhuar në madhësinë reale dhe me dimensionet reale të ikonostasit, është përdorur një teknikë e cila e sjell të vjetruar në kohë ikonostasin e ri, i cili është duke do të bendoset në këto në muaj në vijim në brendësinë të kishës. Restaurimi i kishave në Vitkuq për kryetarin e komunës do të jetë një mundësi e mirë për të zhvilluar turizmin në këtë zonë. Gjatë kësaj kohë ka patur dhe turistë huaj dhe më të shumtë kanë qenë në Gjerman. Vitkuqi nuk është më larg se 25 km nga qyteti i Korçës.